Në fund të 50-tave të ti, protagonisti romanit Tirsa, duket si kur ka rëshqitur jeta në ndorë. Ka humbur gruan, ka humbur punën, ka humbur kursimet e ti. Vajza e ti e madhe i largohet nga shtëpia dhe mbet vetëm bia e ti e vogël Tirsa. Pa pritur një ditë ajo i prezanton dashurin e ti të ri, Shukriun, për të cilin ai është një personazh i papërshtatshëm, simboli i së keqes. Romanin simpatik Tirsa do ta prezantojmë sot në vitrinën e librit me botuesen e shtëpisë botuese Dituria, Mariana Ymeri. Mariana, cila është fabula e këtij romani? Përpara se të flas diçka për romanin, dua të them dy fjalë për autorin, sepse është një autor që nuk është përkthyer ndonjëherë në shqip dhe për këtë arsye, besoj që lexuesit kanë nevojë të dinë diçka më shumë rreth tij. Arnon Grunbergu, që është shkrimtari, është nga vendet e ulta. Pra është holandez, por me një veprimtari shumë të pasur shkrimore, ka shkruar rreth 40 romane dhe është nga ata që konsiderohet për letërsinë holandeze si, po të përdornim një çik termat e artit, yll në rritje i letërsisë holandeze. Ky roman është romani më i mirë që kam lexuar për këtë vit. Kështu që jam vërtet e dua shumë këtë autor. Është e di pse, sepse do flasim për romanin, sepse duke qenë një roman jo i lehtë, një roman provokues, një roman hera heros ka një ndjenjë, do me thënë, të shoqëron një ndjenjë të merri gjatë gjithë romanit, dhe duke mos pasur le të themi ato karakteristikat e romaneve të lehta, të cilave për cilat ti lexon shumë, dëgjon shumë, prapse prapë është një roman që nuk e lë dot nga dora. Romani ka një dramë jo fort të lehtë, është në qendër të romanit është Jürgen Hofmeister, i cili është baba i Tirzës. Tirza është vajza e tij adhuruar, e talentuar, vajza më e mirë në botë, vajza e cila do të plotësojë, do të përmbush të gjitha ato gjërat të cilat vetë ky nuk i ka arritur dot. Por nuk është një njeri i zakonshëm Hofmeisteri. Ai është punonjës në një shtëpi botuese të madhe, ka një shtëpi në lagjen më të pasur të Amsterdamit, ka një fond investimi shumë të lartë dhe është përpjekur gjatë gjithë jetës të bëj shumë për familjen, si baba i familjes dhe veçanërisht për vajzat e tij. Dhe ndodh vërtet një tragjedi. Gjatë gjithë librit do marrim vesh që kjo tragjedi është shumë e thellë, nuk është e lehtë. Vajza e dytë, pra Tirsa, është duke festuar mbrëmjen e saj të maturës dhe në mbrëmjen e maturës i prezanton tjatit edhe të dashurin e saj të fundit, që quhet Shukri. Shukriu është vërtet simboli së keqes për të, sepse ai afron gjithmonë bile gjatë gjithë romanit nuk e thret asnjëherë në emër, po e thret Muhammed Ata. Por dal nga dal do shohim që përpara ngjarjeve të papritura, njeriu e tregon edhe anën e tij të errët, anën e tij të vërtet. Hofmeisteri në fund të librit, i cili zhvillohet në pjesën e tretë, zhvillohet në Namibi, ka si shoqëruese një vajzë të vogël 9-vjeçare, e cila gjatë gjithë kohës i ofrohet atij për seks. Në asnjë moment nuk ndodh kjo gjë, por ka të tjera, le të themi, marrëdhëniet e tij me seksin që zbulojnë disa aspekte të çuditshme të psikikës së tij. Dy arsye madhore pse të ka pëlqyer më shumë nga të gjithë librat që ke lexuar deri tani për këtë vit. E para sepse është letërsi e vërtet. Mua letërsi e vërtet më kënaq. Do me thënë, është një libër i cili merret me e studion në thellësi psikikën e personazhit dhe e bën këtë në mënyrë argëtuese. Ky libër i cili në thelbin e tij ka një dramë, është komik. Hera herës është komik, ka humor, ka biseda të zakonshme dhe intriga vazhdon. Dhe ta lëm këtu. Faleminderit Mariana Ymeri për këtë bisedë bukur, për shpjegimet fantastike që bëre për romanin Tirsa. Mezi presta kem më duar ta përfundoj. Lexojeni këtë libër se vërtet do t'ju kënaqë. Jemi në muajin korrik, kështu që me patjetër na duhet. Faleminderit Monika.